që zotrin Hoxha e kemi në lidhje të drejtë për drejtë dhe e përshëndesim bashkë. Përshëndetje zotrin Hoxha. Përshëndetje për juve dhe teleshikues tuaj. Faleminderit shumë që gjetët ku në mesin e punimeve të kësaj kolonie ndërkombëtare. Edicioni 22 janë bërë shumë vite, tashmë i këti festival, këti organizimi, tashmë jemi në ditën e tretë, ka nisur me datën 24. Më tregojtë si po shkojnë punimet e këti edicione? Ashtu si shtatë edhe ju, kemi filluar para 3 dite, çdo gjë është në rregull, të gjithë artistët kanë orën ndërkombëtare dhe vendor. Janë 15 shtete, 15 shtete përfaqësohen së bashku me të gjithë artistë tjerë të Kosovës që janë prezent, diku rreth 55 artistë janë këtu. Mirë shumë, i përmendët artistët, na tregoni pak për artistët ndërkombëtar, pastaj të flasim edhe për ata venda, si janë artistë të ri, kanë qenë më herët. Kështu, këtu, kjo është edicioni 22 i kësaj kolonie, cilë kemi filluar ne ndër të partë në Kosovë të mbajmë dhe qëndrojmë çdo vit duke pasuruar edhe programin tonë. Janë artistë nga Amerika, nga Gjermania, nga Bulgaria, nga Macedonia, nga Franca, Italia dhe shumë shtete tjera, që kanë gjetën kohë dhe ju kanë bashkan gjetë thirjes tonë që të marin pjesë. Ne është vlenë të përmende që jetë gjithë artistë njërë të organizume, kemë edhe ndezëm qëri të stacioni policori Kosovë, këtë rast në emër të gjithë artistëve, i shprej ngushëllime familjes dhe gjithë qytetarëve të Kosovës për kundjen e jetës së rështerit, uroj që ky tjetë heroi fundit në Kosovë. Gjithashtu përveç shëndezis së qirinjeve, di që është punuar edhe një piktur, pikërisht për të nderuar kështu veprën e heroi të fundit, i cili, pra si që e kemi përmendur edhe dje, është bërë edhe varimi ti me ceremoni shëtërore, një ngjarje që ndoshta na ka shokuar dhe ka zbehur, le them, çdo organizim, megjithatë është gjetur mënyra edhe për të vazhduar planet e paracaktuara edhe për të nderuar kështu siç keni bërë edhe ju. Përmendi Edi dhe nuk e di nëse mund të marrim një përgjigje këta artistët ndërkombëtar, sepse po flasim për një edicion të 22, pra janë shumë vite organizim. Ka të atill që vinë për të disatën herë në Kosovë, apo janë kryesisht të rinj, të cilët vinë për herë të parë në Rahovec? Po, pora do të përgjigjna në atë pyetjen e parë që ma parashtruat, në fakt që e potencuat ju, gjithë artistët dje kanë marrë pjesë në pikturimin. Për 32 minuta është bërë një portret i heroit tonë të rinj dhe e dorëzuam në polici. Dhe të gjithë, edhe ndërkombëtar dhe vendor, kanë kontribuar dhe ka shkuar në emër të OHS Art Studio, është dorëzuar në polici dhe me kërkesën e Art Studio është vendosën në objektit e policisë. Artistët ndërkombëtar, kryesisht, vinë të tjerë, jo çdo vit të njëjtë, mirë po normal ata të cilë të organizojnë, në andimojnë neve dhe unë në cilësin e kuratorit jam të i pole dhe çdo vit para prakesh kërkoj artistë të ri që të marim pjesë këtu në edicionin Rahovec që mbohet është një edicion fantastik edhe me vlerat veçantë artistik. Mirë, sa përmendë Rahovec një vend shumë me tradit, në tërgo pak për shtypjet edhe kështu qytetarve dhe duke di që është me të vërtet edicioni 22 shumë punë, si pritet festivali kështu po e them në Rahovec? Gjithë artistë që kanë marrë pjesë këtu, janë shumë të lumtur e para që marrin pjesën e nuk kemi mundësi mi të miftu gjithë, se kërkesa është shumë e madhe për kretë botës që të marrin pjesë në këtë edicion. Ata e në ka një përshtypje shumë pozitive, kanë që me ponë Rahovec, në vendin e rushin, në vendin e vlerave të veçanta, jo vetën bujësis, mirë për dhe të artit pamor dhe artit e ndryshme të ramës. Në ditën e hapjes e ekspozitës të kolonies kemi patur edhe një shfaqe teatrale, nesër dhe kemi trueze në rëmbullakët, ku do të trajtohet tema trashëgimia kulturore e Kosovës dhe Rahovecit, dhe në ditën e hapjes e ekspozitës përsëri dhe kemi një shfaqe teatrale, ku do të shoqërohet me hapjen e ekspozitës, edhe me këngë të Riza Blocës me Shar.
Sa bukur, do të përmbyllet ashtu si që e duam ne me traditën tonë, pra me këngët tona tradicionale të Risa Vllaçës. Pikrisht, tani kur po flasim në mesin e këtij edicioni, tre ditë kanë kalu dhe tre të tjera do të jenë deri në përfundim. Jeni të kënaqur me atë se si po shkon ky edicion? Po, jemi shumë të kënaqur, sinqerisht, mirë po dje, ishim gjithë pikluar, ditëzi edhe kemi ndalur aktivitetin komplet, vetëm shkuam t'i ndezim qërinë për herojnë tonë, mirë po sot ka vazhduar, do gjë është në regull, gjithë janë duke punuar, edhe besoj që do t'jetë një ekspozit shumë e mirë me vlerat veçanta, i thash, shumica e pjesëmarrësve në këtë kulini janë profesor universitar të shteteve të ndryshme si dhe të Kosovës. Mirë, Zotri Hoxha, pak për agendën e këtyre ditëve, gjithë ata qytetarë që më na shohin, besoj që dëshirojnë me ardhë dhe me përcjell nga afër, si do të jetë agjenda e këtyre ditëve? Ne jemi duke punuar, ju thash, nesër në ora 6, mbrëmje, është tryeza e rrumbullakut, ku do trajtohet tema arti dhe trashëgimia kulturore e Kosovës dhe Raovecit. Për post aktiviteteve që vazhdojnë. Dhe pas nesër, në përsëri në ora 6, do të bëhet hapja ekspozitës dhe më pas programi muzikor, tradicionar i vlerave dhe i traditave tona të Raovecit dhe Refinas me këngë të Risa Vllaçës. Shfrytëzoj rastin që në këtë rast t'i ftoj gjithë ardhësit dhe gjithë qytetarë, jo vetëm të Raovecit, që do të kenë mundësi të vinë dhe të na bashkangjiten që të festojmë bashkë përfundimin e edicionit 22 Kolonisë Artistëve, duke llogaritur që gjithsesi edhe viteve tjera do të pasurohet edhe po kalojmë në festival. Ideja, këshilli drejtues i YHS Art Studio ka informuar që ata kanë marrë një vendim që nga viti arshëm do të jetë festival i artit pamor dhe i monodramës, gjë që pasurohet çdo vit. Kërkoj falje, mendova kështu agjendën edhe jashtë festivalit, për atë po është mirë që e përmendët që do të përfundohet kështu me muzikë tradicionale, si që na tha dhe në bytjen para prake të medianës. Edhe diçka fare në fund para se ta përfundojmë bisedën, normalisht që edicion nga çdo edicion dallon, po cila kishë me qenë veçoria këtij edicionit të 22, ju si organizator që e keni pas gjatë këtij viti, se po besoj që çdo vit ka diçka rëndësi, cilën rëndësi mendoni edhe cilësoni që ka pas ky edicion? Për me nga porës, për pos pikturimi, si vjetë kemi pasuruar edhe me dy shfaqe, një monodramë cilë e ka përfunduar tera o shfaqe në ditën e hapjes dhe do e kemi këto në ditën e përpëlim. Për pos pikturimit kemi shumë vizita në përvëreshtë atë Raovecit, në monumentet kulturore historike, që nesër do shkojmë të Maja Shkodranit dhe do i vizitojmë vlera tona tradicionale që e kemi në Raovecit. Në që se regjia i kuagati, i kemi disa foto të cilat na ilustrojnë atët për cilën edhe folëm pak më herët, pra është aktiviteti dhe homajët që ju bashkë me gjithë artistët misafir keni vendosur që ta bëni për ndirë të policit të vruar në Mitrovicë. Kisha do është mos me na ike dhe me i publiku, sepse vërtet ka qenjë një ngjarje e bukur, mënyra se si ju keni vendosur që në këtë ditë zije që ishte në vendin tonë, ta shënjoni kështu këtë aktivitet dhe po besoj keni marrë, ja, po e shohim tani edhe pikturën të cilën si që thatë pra nuk u rekord keni arritur me e realizu. Çfarë ishin përshtypjet edhe të artistëve rreth kësaj ngjarje që sigurisht na trishtoj të gjithve. Ishin edhe ata të informuar, pa të ju mundësi me informu për atës e qëfar ndodhi në Mitrovica për jo? Sinqeresht, ishte piklim. Kur, masë që e përfunduam homazhin, desëm qërit, e dërzuam portretin e heroi tonë që fatë të bejur. Më të ri, besëm një gjithë faktisht vendohet, vendërkëm të orë, ne jemi këthyër në këmë, diri në vendin, po pikturën të peqaj. Shumë e bukur, në fakt. Zotri Hoxha, po. Jo, vazhdoni, mund të vazhdoni. Rohat, ju themë, në pyve të veçantë që ka qenë, ne kemi, si vjetë, kemi inkorporuar edhe në zënësit, sot është dita e pikturim në zënësve, është i publikuar edhe plakati në rritet sociale, që sot ka marrë pjesë dhe 13 zënës,
me pikturu dhe unë besoj që ata do t'jen ata cilë do t'na zavendësojnë neve dhe është një frymëzim i mirë për gjithë kolegët aty në nxënëse për të krijuar vepra artë dhe të mirën me artë. Zotëri Hoxhanet, falenderojmë shumë, ishte shumë knaci që patëm një lidhje të drejt për drejt bashkë me juve. Ju faleminderit. Faleminderit shumë juve.